Baldoska që e përmend më herë. Po. Po kjo është oportunizëm shoqëror. Po atëherë ku a thoi? Natyrisht që do të keni një me ragu, me po, shtop, nuk po, mund po, që kjo. Çfarë zoti Ashari thotë s'ka, nuk ka verifikim të mësimdhënësve. Po ndëgjoj, nuk jam marr me po jo këtu ka frikë se kjo është indikator jo, që ka frikë për pavësinë e mësimdhënësve. Jo, unë jo. Se ti nëse në rregull, e pi sa koka gabim që po ti nxjerr kanzonca. Kur flas analfabeta funksional. Kur flas për mësimdhënës, atë dikush është ty dhon sim gabim. Kur flas për mësimdhënës, kush i krijon mësimdhënësat, ka dulën ata. Ai krijoi sistemin arsimor. Po. Që kjo dhe qeverit e kaluara me ministrit dhe politikat arsimore gabim. Absolut po. Tu maru shkolla, tu mos maru njerëz. Tu maru shkolla, tu mos maru njerëz. Po atëra kusha, s'ko kanë fajtuar mësimdhënësit? Tu mos maru njerëz për me qitë qatje. Për me qitë qatje, ku duhet me udhëheq. Ku duhet me udhëheq. E përmend kush i bën plan programet, kurikulum. Në momente ndryshme duke ndërtuar shkolla, si po, vajtë, jo, të në qoftë se s'din me spikuar. Ose duke mos u ndërtuar fare. Po kushtin në qoftë se s'din me spikuar matematik nuk ka faj drejtori i shkollës. Jo din. Rektori nuk ka faj. Jo, ose drejtori i bordit të universitetit, nëse profesori nuk din, është puna që kamri si folerant, si mashtrues kamri atë i ka mor diploma. Ju kanë qenë në Kosovë doktor, profesor, më shumë ka para shtresa se cilësi në dhënien e mësimit. Nuk po mos lëshojmë në këso aspekte fyse për po për kjo aspekt fyse. Për... Është rënë e marrume, kullume, cilësitë jot. A mundesh me më zhvërtetu mu jo, këto pa, shpekulime kur s'ka gash, që s'ka gash gjatë në universitet. Gashin nga ana e djathtë. Po prap për qësohet që gjithë mësimi po prap jo të gjithë janë kot. Po në rregull dhe në rregull dhe po një pakicë. Me mua më dhon krejt janë kot. Kështu po se si ligjeron me. Unë pa djova tham çose se jo spolizoj kështu. Ka, mund pajton edhe Alili e tha. Jo, e tha një me 200, e tha një me 200. Duhet të rishikim funksional të sistemit. E tha një me 200. Me një çështje holistike të përgjithshme. E tha një mirë 200 këshi. Kështu e tha. Po dhe sepse sistemi... Jo, nëse është i keq, është një i keq edhe 200 mirë. Po atër që është përgjete atë 7% analfabeta, që di me lezu, zdi shka po lezojnë. Masi ko kanë 200 mirë, e një i keq, që është e spekon si, të? Si mbrojt, a da ko Serbia faj, si mbrojt si sistemit, po. Edhe si kritikus ndajmë si mdhonsin, regulloma sistemin... Që është me ta regullu? Shumë thjeshtë, am hapsirë, ambiente politika po në rregullon atë çka mohojon atë investo mos mi let 1025 nxënës në klas kush të mohon këto edhe kërko rezultat edhe kime pas me para kushte dhe prapë dalte që u përmend shumë herë motja e performancës mësimdhënësit jam prej atyne edhe ka edhe shumë tjerë që jemi të gatshëm qysh sot me bak kët çfarë matjen e performancës mësimdhënësit. E pse kryetari ju i sindikatës për refuzon atë? Po ndëgjoj. Ço është çne me këtë refuzim? Po ai në këtë aspekt nuk më përfaqëson mua. Sepse unë ndryshoj mendim prej tij. Mendimi ndryshe, absolutisht. Unë mendoj ndryshe. Edhe unë dëshiroj, edhe shumë kolegë të mi, shumica e kolegëve të mi, dëshirojnë matjen e performancës dhe ajni i keqi sipas teje. Ose i dopti, i dopti, po, i dopti, që mos mund të adaptu. Po, të hetohet, të dihet se do. Jo, e çon pensionin para kohshëm, ka zgjidhje këtu. Ti bë diçka. I çon në rivlerësim i ban. Po. E çon në riaftësim. Nëse s'mundet më riaftësu, nuk i adaptohet kërkesave të zhvillimit momental në arsim, në botë, me shembujt më të mirë e dërgon në pushim para kohshëm. Absolut pajtuna. Po vesh një arja motin e performancës me kvalitetet, sepse është një paradoks kushtrim. Vesh u prap në memorat e performancës. Einstein i shkon pa doktoratur në Harvard. Edhe ca profesora të klubit të Harvardit në mënyrë përçmuese dhe nënçmuese ndaj Einsteinit, kësaj mendjes në rritë të civilizimit, thonë që Einstein mas i erdhi qëtu në Amerikën, sa e në Harvard, pse s'pe kryni doktoraturë qëtu, të na. Përgjigja ishte epike, pak cinike e Einsteinit, kur i thotë, po më ronë se kam probleme kryt doktoraturën, po kush ka më kone e komisioni vlerësus, para me, qëtu është problemi. Po pra. Na s'kena kryu asë një halkë sistemi, edhe na këtu e kem problemin, veç në gjysh minutin, këtu e kem problemin, do të thotë, Një nga problemet. Një nga problemet, jo, kur jem të vlerësimi performancës, kush do të bëj këtë vlerësim? Kam.
kush do ta bëj kit vlerësim? Po çfarë? Po është. Po vëshoj. Ministria e Kulmit thot i thot i shkruan letër ministrisë Finlandes se thot që na nuk kena kapacitet humane, po. Edhe spodina me bë kët punë, ana dërgoni do ekspertë aty aty me bëni vlerësim performancës asnjëherë asnjëherë nuk hezitojm këto. Mirë po, janë disa raporte që i kanë bërë shtetet kur kanë dalë dopt me performancë në testin PISA, dhe vetëm nëse më lejohet ti përmeni vetëm disa prej tyne. Po, ordrëm. Politizimi sistemit arsimit. A është fajtorë mësimdhënësi këta? Jo. Jo, s'është. Thot, motivimi olt për mësimdhënësin. Prapë këto nuk është fajtorë mësimdhënësi. E përmeni edhe motivimi olt i nëzënësit. Që një pjesë të fajit e ka këtu mësimdhënësi. Mirë po kjo na lidhet me këtë motivimin e mësimdhënësit. Që kur s'ka motiv mësimdhënësi, nuk mund ta motivon as nëzënësin. I kem një prej problemeve kryesore, thot, burimet dhe plan programet. Raporte me renome ndërkombëtare, raporte të shteteve perëndimore që i kanë bë. Jo raporte të shteteve të afrikane apo... Hajrizi e reagim, Undro? Jo, deshta me thënë që kur bëjmë një performancë përgjithësi, nuk duhet ndalim vetëm performancën e mësimdhënësve. Kur ta bëjmë një performancë, atëherë e bëjmë për gjithë, të njëjtën kohë. Edhe e bëjmë bashkë,